رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم سلم نبيا ورسولا. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مرتفيها ففسكوا فيها فحق عليه القول فدمرناها تدميرا. صدق الله العظيم. Të ndëruar vëzër besimtarët, falëndrimet dhe lavdrimet të takojnë Allahu Gjeleshanu wa Gjegjeraluhu, kryuosit, udhëzuosit dhe mëshiruosit tonë të përgjithshëm. Salavatet dhe selamet për shëndetje tona të përzemër të jadërgëm për nga mërit sallallahu aleyhi vesallem, familjes e ti të pastër e të respektuar. Sigurisht që në brenda këtyre ligjëratave tona të këti muaj të madhnushëm të Ramazanit, keni vërejtur atë tentativën ose përpjekjen tonë që përmes ajeteve koranore, përmes haditheve të pejgamberit alayhis salam dhe mendimeve të dietarëve, sadopak të kontribuojmë në përmirësimin e gjendjes, në përmirësimin e situatave tona në lidhje me imanin tonë, me besimin që kemi, lidhje me aspektet e përmirësimeve morale ose të ahlakut në përgjithësi, lidhje me mundësit për një ngritje shpirtërore ma adekuate dhe ma të përshtatshme në këtë drejtim. Sigurisht që brenda këtyre ligjëratave keni vërejtur që gjithnjë kemi folë më tepër për preferencat, për atë që kërkohet për i besimtarit, për atë që ati i preferohet të bëjt diçka, për atë që konsiderohet të lejueshme dhe gjame të cilën besimtari fiton dhe përfiton shumë çka nga këto mirësi dhe nga këto kryerje obligimesh të cilat i bën në jetën e ti. Por sigurisht që për islamin do të ditur dhe një aspekt tjetër, do më thamë përpos atyre preferencave që Allahu Gjeleshanu i kërkon prej nesh, apo prej besimtarit të ti në përgjësi. Feja islame dhe në Kurani në përgjësi në vetë ngërthejnë edhe disa ndalesa. Do më thamë, ka edhe qështje të cilat Allahu fuqiplot i ka bërë të ndaluara për besimtarët spaku, për ata të cilët tregojnë gatishmërin e tyre të i qëndrojnë besnik Allahut madhërishëm. Kur diskutojmë për ndalesat, do të ditur edhe ato që njeriu gjithmonë ka pas prirjen, ose gjithmonë ka qenë ashtu i formuar në drejtim të asaj që ndalesat të i duken ndonjëherë interesante, provokuese, sfiduese, dhe her pas her ka rënë në nënkthetrat e këtyre gabimeve, ose ka rënë në provimin e ti të jetës ndaj mëkateve, ndaj gjunaheve, ndaj atyre ndalesave që Allahu Gjeleshanu e Gjeleluhu i ka potencuar si të tila. Por një gjë është e vërtet në aspekt të urtësisë kuranore që ne e lexojmë dhe e dim. Është ajo që këto ndalesa kanë vetëm një qëllim, kanë qëllimin e sjelljes dobi dhe mirësi besimtarit. Sa do që emërtohen si ndalesa, si të tila, Allahu fuqiplot besimin ose ahlakun e një muslimani e përforcon me atë që ai respekton një ndales të Allahut. Do thonë, nëse ne qojmë në vend urdhërin lidhje me ndalesat që Allahu Gjeleshanu i ka të definuar asaj përket mëkateve, gjunaheve, në këtë drejtim, atëherë duhet ditur se përfitimi është shumë i madhë. Dhe më thonë, të imbrohesh e ruan veten prej një gjunahu, prej një harami, po dije se me atë që e ke mbrojt veten, me atë që e ke largu veten prej diçka të keqe dhe të ndaluar islamikisht, ke përfituar në aspekt besimit tënd, në aspekt imanit tënd.
Por megjithatë, ndalesat janë ato që her pas her tek ne ndodhin. Dhe njerëzit ne i shohëm se si këto ndalesa i shkelin apo shkelin mbi ato ndalesa. Dhe dal nga dale vim në një situatë kur Allahu Xhaleshanu o Xhaxhalalu lidhje me këto ndalesa në Kur'anin famullart ta shpreh në mënyrë të hapët se çka ndodhen me një shoqëri, me një umet të quajtur musliman, çka ndodhen nëse ai umet i shkel, i merr në përkomb këto ndalesa. Dhe nuk i përfill, nuk i respekton ato, nuk i çon në vend ato ndalesa. Çka ndodhen me atë? Allahu fuqiplot shumë mirë ka definuar në Kur'anin famullart. Edhe ai ajet është ky që e lexuam në fillim, ku thot: "Estaizu billahi bismillah." Wa idha aradna an nuhlika qaryatan, që do thot, dhe ne kur duam ta shkatrojmë një popull, kur duam ta zhdukim një popull, përmendet qytet, fshat, për e ka për, e ka për qëllim një vendbanim. Atëherë thotë kështu, e merna mutrethiha fe fesaku fiha. Atëherë, një pjesë të shoqërisë të ati vendi, të ati qyteti, të ati shteti, të ati populli, e bëjmë të atil që njerëzit pasanik, njerëzit e pasur të ati vendi që kanë devijuar prej rrugës së vërtet. Atine u ashtojmë të mirat edhe u aqelim rrugët e të keqes. Do më thonë, ata bëhen pa respekt, shkelin çdo gjë që ju del përpara. Keni parë njerëzit të cilët kanë pasuri, vinë në një situatë të mirëfillt ekonomike, edhe dal nga dale ju hapen dyerët, ju mundësohet liria e veprimit të atyre edhe më shumë. Atëherë thot, fefesaku fiha, atëherë dhe e shifni fesatin e atine, sa fesat din të bëjnë. Ama thot, ne u alehtësojmë atë. Pse? Sepse janë pjek kushtet, sepse askush nuk mbrohet prej haramit, askush nuk mbrohet prej gjunahit, askush nuk i hikën gabimit, askush nuk i hikën gjërave të ndaluara, që Allahu Xhaleshanu Xhaxhalalu i ka bërë si të tilla. E atëherë thot, prit një gjë e këtillë ndodhen. Fa haqqa alejhil kaul, të jeni të sigurt që kjo secilin popull, secilin vendbanim do e godet sepse është te fjalë e vërtet. Fa dëmërnaha të dëmira, edhe atëherë do shifni si e përmbysim në një vend i cili nuk respekton ndalesat e Allahut fuqiplot. Do thonë, diskutojmë për një urtësi të ndalesave. Diskutojmë për pikpamjen pozitive se muslimani çka përfiton në karakterin e tij me atë që nuk e bën një gabim, nuk e bën një gjuna, nuk e vepron një haram. Mbron vetveten nga disa gjëra të cilat islamikisht dhe në aspekt kuranor janë të ndaluara. Të ndëruar vëllezër besimtar, që në fillim përmenda se sot apo sonte po e hapa një temë që mendoj se ka peshën e vet. Në kuptimin e asaj që ne e quajmë tërsi fetare. Një tërsi fetare sigurisht që në kuadrë të asaj, sigur që është në gjitha shpalje të Allahut fuqiplot nda njerëzimit, në kuadrë të atyre shpaljeve mund të vëreni preferenca, kërkesa, diçka që Allahut preferon, dëshiron që ti ta bësh. Por, thot, ka një numër shumë i madh i gjërave të cilat për ju i kemi lejuar, i kemi bërë halal. Një numër i vogël i atyre gjërave ne thot i kemi ndaluar. Do më thonë, një fe, tërësia e një feje mbaret prej koncepteve të lejesave, të atyre që janë gjëra të lejuara dhe çështjeve që janë të ndaluara. Çdo një fe, çdo një besim ka sekuenca të caktuara të cilat njerëzve ua bëjnë me dije sa i përket çështjes së ndalesave. Dhe përmes këtyre ndalesave, Allahu fuqiplot ka një gjon qëllim. Unë këtë dësha ta potenzoj si urtësi dhe si filozofi e vetme, qëllim i vetëm i këtyre ndalesave është që Allahu të na tregoj sa na don neve, sa i don njerëzit, që ata mos bëhen pre, mos bëhen kurban i këtyre fliqësirave ose ndalesave të Allahut fuqiplot. Shumë qartë. Kur e them këtë, këtu mund të kuptojmë
mëshirën e Allahut, rahmetin e tij, mund ta kuptojmë edhe dhembëshurinë, shqip ashtu i thonë. Shefkat është në gjuhën arabe ose në gjuhën osmane, në shqip është dhembëshuri. Do të thonë, kur dikush të dhimbëset shumë edhe nuk don ta humbish, ndaj atij tregohesh shumë i butë, shumë i interesuar, shumë i përgjegjshëm. Dhe Allahu Gjeleshanu dëshiron të na thotë se sa ju dua juve, për atë që ju dua tepër, veçanërisht si besimtar, si musliman, kam caktuar disa ndalesa. Nëse ato i respektoni, keni shpëtuar, përfitimet për ju do t'jenë tek Allahu shumë të mëdhaja. Një shembull duhet ta sjell për ta kuptuar më mirë rahmetin edhe dhembëshurinë e Allahut karshi besimtarve në veçantë. Merë një foshnjë, një bebe, foshnjë, 6 muaj, 7, 8, kur fillon ata të hecin edhe me këmbë dhe me duar. Dhe ne i thonë kilaziti, nuk e di, do më thonë qëfar terme shpërdore në përgjësi, edhe paramendojeni një nanë që qëndron pran ati fëmije. Edhe nëse ai fëmija, kur hecin këshu këmbë dorës, kanë shumë vullnet, shumë forcë, hargjojnë energjit madhe që të vinë diku ku duan ato të mrinë. Supozoj se ki fëmiji dëshiron të shkoj drejt zjarit, ose dëshiron të shkoj, do më thonë, tek ndonjë rrezik, shkallëve të poshtë, të fej kokën, krahun edhe diçka, por që do të dëmtohet pa diskutim. Edhe tash paramendojeni, një nan që e don shumë fëmijun, edhe trije vetëm ta shikoje se çka do bëje fëmiu i saj. Le trekulliset, le digjet. A mund të rije ndonjë nan kështu? I dhimbset, do reagoj. Bile ashtu do reagoj sa që do shkoj ndonjëherë do i bjerë shuplak dorës. Kur i bie me shuplak, a e tregon sa nuk e don fëmiun apo sa e don fëmiun? Kjo është shumë interesant. Nëse kësaj ne i themi dashuri e nënës, mëshirë e nënës, dhembëshuri e nënës ndaj fëmijës vet, atëherë Allahu Gjeleshanuhu kur të thot, o musliman, zgjohu, ke kujdes, mos ju afro haramit. Edhe sikur me këtë Kuranin po na bie ndonjëherë kështu nga një shuplak, të holl, të butë, ke kujdes, mos u diq. Do të thonë, mos shko drejt xhehenemit. Unë me këtë që të kam dhënë disa ndalesa, në fakt dua të të shpëtoj prej zjarmit të xhehenemit, jo vetëm prej zjarmit të kësaj bote. Se një nën fëmijën mund ta mbroj kaq. Për atë arsye, kur bisedohet për mëshirën e Allahut dhe mëshurinë e Allahut, dietarët islam janë të një mendimi. Nuk krahasohet mëshira e Allahut ndaj robërve të tij, ndaj njerëzve, ndaj qenieve të quajtura njerëj me dashurin e nanës. Sepse nana qaq mund të mbroj fëmijun dhe qëllimet e asaja për të mbrojtur janë këto. Allahu dëshiron që njerin të mbroj për gjithmon, të jeti shpëtuar, të jeti kursir, të mos preket, të mos njoloset, të mos ndryshket, të mos dopsohet besimi i ti dhe imani i ti në përgjithsi. Prandaj, kemi filluar një temë cila ka të bëj përmenda me ndalesat në islam, dhe qëllimin e atyre se pse Allahu e ndalon diçka dhe në këtë hyrjen tonë që ne përmendëm dhe ajetin koranor që e ndërlidha kur e përmenda në fillim aty thoshte shumë qartë Allahu Gjeleshanuhu kur njerëzit vinë në situata u edhe redna e nuhlike edhe e përfundoj me këtë vinë në situatë që mos i respektojnë ndalesat e Allahut atëherë ne thot e fillojmë një proces të shkatrimit të ati populli e nuhlike karjetën atë vendbanim e fillojmë procesin e shkatrimit të ati. Nuk do të thotë gjithmonë vetëm tërmetet qoje, nuk do të thotë gjithmonë vetëm të shkatroje si kur popullin e lutit ose diçka tjetër, po fillon procesi thot i shkatrimit. Vazhdimin e kësaj, inshallah të ala nesër, të diskutojmë edhe më tej. Faleminderit për vëmendjen, Allahu qoftë razi, lillahi l-fatiha.